Për rreth 348 mijë lekë detyrim të prapambetur, Mikrokredit Albania i ka sekuestruar një personi 14 pasuri të paluajtshme. Ky është një rast që Prokuroria e Tiranës e sjell si shembull për përmasat e skandalit me Mikrokredit, por në skemën e mashtrimit piramidal të kreditdhënies që Prokuroria ka zbuluar, 5 shoqërit Mikrokredit Albania, ADCA, SHPK ZIK, FS, Flash, morën nga një banke niveli të dytë 3.999 kredit të konsideruar të këqija dhe të pashlyera ndër vite me një shumë totale prej 7.2 milion euro dhe përdorur një skem shtrënguese të kreditmarrjes ku nëpërmjet vjedhjes u imponoi debitorëve që kishin borxhe të vjetra në banka të rimerrnin kredi, edhe pse nuk kishin mundësi shlyerje, si dhe u bllokonin nga shoqëritë përmbarimore rrogat, pronat apo makina. Për likuidimin e këtyre kreditëve të blera nga MCA, dyshohet se është përdorur vjedhja duke i detyruar kreditorët që të marrin kredit të reja pranë këtij institucioni financiar për të zhbllokuar të vjetrën, që përsëri dispononte si portofol agjencia financiare. MCA, me marrjen e një kredite të re pranë agjencisë financiare MCA, zhbllokoi përkohësisht pasuria dhe llogaritë e kreditorëve, por më vonë agjencia financiare MCA shfaqej me kërkesën për likuidimin e shumave të tjera. Me përfundimin e hetimeve dolën edhe disa nga përgjegjësit e kësaj skeme piramidale. Gjatë operacionit Liability 3, me kërkesë të prokurorisë dhe vendim të gjykatës u caktuan 9 masa arresti për administratorët e subjekteve financiare dhe përmbaruese. Ata janë Aldo Daka, Albert Geka, Edmond Mato, Keida Seferi, Arben Meksuti, Alban Kote, Alketa Tanushi, Jorsita Dervishi dhe Elda Ibro. Hetimet zbuluan se kjo skemë është përdorur te kreditmarrës së ndryshëm, të cilët rezultojnë të jenë viktima të vjedhjes së pasurisë së tyre, duke shkaktuar një dëm shumë të lartë ekonomik ndaj këtyre shtetasve apo enteve private dhe publike, thot prokuroria. Këto institucione financiare aplikonin një kamat vonesë prej 2% plus 8% për çdo vit dhe sipas aktit të ekspertimit kontabël, vlera totale fillestare e detyrimit principal për të gjithë urdhrat e vendosur me PAL shoqërinë kreditore Mikrokredit Albania është në shumën rreth 576 milion lekë, ndërsa totali kamat vonesës ligjore sipas normës 2% plus 8% në vit është në shumën rreth 259 milion lekë. Ajo që është më rëndë sipas prokurorisë ka të bëjë me faktin se vendosja e sekuestrove konservative mbi pasuritë e paluajtshme janë shtrirë edhe ndaj personave që nuk kanë lidhje fare me ekzekutimin e vendimeve gjyqësore. Një ditë më parë kreu i SPAK Altin Dumani, gjatë raportit në kuvend, tha se Mikrokredit janë çështje në hetim.